Mbrëma të mbëruar miqë dhe mirë se keni ardhur dhe të mërkurë kajtë të bukur. 21 vjetor, ditën që ka lindur Gjigandi. Atë që ne çka ndaj me ju, frymën tonë. 21 vjetori, baba Stalini. E mërkurë. Ma bërë mishë masho bërë. 21-shi më bërë. Të thash, të më prit në 21-shi dhe i kemë në emision. Se, zdorimi. U shë mërkurë sotë? E mërkurë. Më falë, më falë, vazhdo. Në këtë ditë të bukur, ku kujtojmë ditëlindjen e shoku Stalin, pikëri sot vendosëm me që janë afrë e afrë teatri kombëtar. Jo, jo, avashtje. Po thuaj atë që është me veçanta, Gjefri. Sot është dita me shkurtër e vitit, sepse prezanton ti. Mirë, po e mbushur plot, aman, edhe pse e shkurtër me njarje. Me njarje, me... Por të ma shpjegosh mua të qash kjo tulla e pare teatrit, sonë s'kam para asë që të punoj, asë... Je i vogël, Ogoni. I vogël, e? Në bëjmë menë si dashi, kur erdi Gjagji Krushovi, vuri tullën e parë të teatrit të operas dhe baletit. Ku? Dhe me që, po këtu o kush? Në qa viti? Rundër tua, 1960 pak duhet të këtë një një, ditë linja ime. Do në ti linde mi tullë? Unë e pash me sytë në nënës time. E s'kim, në? E s'kim si mos ndodhë të ndryshë që në këtë ditë duhet dhe inaugurimi i një krye vepre që mendohet. Shqinë si mu bëmi ishi kërë kujtë. Shiko se... Nese, nese, leta shikoj mirë të si vjetë tulla. Qa është e? Êshtë për që i klasë, më kërë mba ndo të e? Qa kërë këmë bulovi të, gjithë rrë? Asë me dorë nuk e zuri, asë laqë nuk e odi. Për shkjo? U të se kur janë varri, po qërë? E duhet posin. E qërë ishte e tulla? E qërë do bëhet aty? Ishtë ku ti votimi më duke, si peqi klasë. Po pra, ka në që vota nuk vidhet. Dhe fshena. E duhet posin votën. Do më thënë që... Po... Se ku doa fare të tonë. Ose ke vend nga bim këte, o mundi, qartë të porosita. Por të ke thëmë për tullë në banë, që ku shë tullë aty, a ishe... Ajo që shë, e gdendur, e skali... Jo ma i peqi klasa, ajo thyet... Ajo do mbaj... Ku mbar 70 kate, ajo... Sa, ore? 70 në teatri. Teatri komtar, 70 kate? Ajde, grona, ajde. Qa thua më bujë dhe? Qa thua ti, ma? Si o 70 kate? 70 teatro, goni. 70 teatro? Dhe të kenë, më falë për shperë, mendere, regjizorët. Pa vashur, Gjefri, përpse një katë, një të djetë që është katë nga katë, a që është teatria. Teatri do, ja si që është e pak më shumë se kaqë biles. Do hapsirë, do thellësi. Po prap, një katë që këtë ajoni. Jo, jo. Dhe pse do këtë kolona në mesë. Masë e mund... Në katë 7, 8, vazhdojnë teatrë dhe vejgjil, basë se katë. Aja, do këtë teatrë dhe vejgjil. Po janë fokë gjushë... 70 katë, Gjefri. Po në katin e 70, që do këtë? Si që do? Të katë një 70, tarat, sa qa? Oq, mëq. Po teatr verorë, a? Ama, ja. Ti se ke i desa freskë të është atje në të pikun e vapës. A ti lartë, shtaj. Jem mësuar në liqenin, a? Jem mësuar, po, jo, jo. A ti dhe prandaj bëhet atje, lash, a? A ti dhe është teatr verorë. Po teatr kuklave, teatr kuklave, ku do bëhet? Në drum, duhet poshtë, a? Në bjenë vëgjushët. E marë, po, filloj si projekt tani kjo. Kur më baron? Sa mund të marra, jo? 2016. Ka shpeta. Ko punojnë ata, koni. Ka shpeta, dhe bëhe dhe 2016 në atët. Nuk ka rinë, ja. Si sa rinë? Dhe 2016 në ndërtoj atë. Ja do jesh, kur të presë në shiritin, se mua. Ty të presë shiritin? Ja, rinë. Dhe gjo, po nuk isha unë, se mund të kemë në i punë. Nuk kështë i unë gjithë unë, ja. Mund të kemi kur, mund të kemi kur diku, po të gjo. A do të presë, sa të vishë pjesën e tortës, e? Pa e dhe t'jimë se presë shiti. E që të sigurosh, mba kërë shërë. E, po që të anë ka më këshin për protest? Po që protest? Po prapë. Po protest, o përde?
Po ishim tifozët, lot Partizani sot me Tiranë, është derbi o gon. Ne çdonin tifozët atje? Po e pan të rrethuar ta ky është stadiumi. Ti e mundi ça? Ti e di si vera. Nisja e punës për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar është pritur me protest përpara sheshit të ndërtimit. Edhe pse kishte më shumë prezencë të policisë të mbështetësve të Aleancës në kushte rrethimi jo vetëm efektiv, por edhe një numër të lartë mbrojtësish, mbërriti dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës ndaj të cilit u hodhën edhe akuza. O hajdut, ku i ke dorë, hiqni me gjykatën. Hiqni gjykatën. O hajdut, vjen prona në njerëzve. O hajdut, do të vit dita. Ta mos e pa marak, do të vit dita. O hajdut, ku i ke dorë, hiqni me gjykatën. Hiqni gjykatën, hiqni gjykatën. Hajdut, o hajdut, o hajdut, o hajdut, o hajdut. E. Se ta bëri mondi me ato qëf shumë me të kuqe kur kaloj Tigri Tiranës. Me ato kokat? Me ato kokat, e. Po janë bodyguard të të bërë. Që bodyguard? Po që e ruaj në si. Qa thua? Po ndodhi një rekeq atë, në ndodhë prapë të ashtë. Se të kjo? Mësua më bërë një hapsimi. Mund t'i shkoni këti të vini me grusht këti? Qartua më bërë. Le që kjo se mba ndot grushti? Be mba nëris. 11 veta, e? Edhe kjo vajza, kjo kalaja, trimresh. Po dhe unë... Ha? Kisha veshur edhe unë gjinksa si budala sot, më deshmerdi mua, më jam e jujt ashtu. Qa thua? Ju su lati. Vesh ato gjinset e ngushta? E. Nuk të shtrëngonin në gjepet? Po që më shtrëngonin, unë në skavator do isha po. Mirë, kanë thënë, po vetë ashtu se kulturin ngushti edhe nuk merë do të frymë ashtu. Ashtu do kisha për plasje, do apeshin vetë ato. Prit poshti! Zbrit në poshtë! Zbrit poshtë! Zbrit poshtë e do të ndjerë farë! Zbrit poshtë! Ata që kemi porë në përtajatë të këllon të ty dhe bankisme që të futa një këtu! Zbrit poshtë dhe mos e ndjerë farë! Këtu nuk ka shansa, jo ti, fasjeri më botë të futa të punoj, d'akorte? Jo mos e këshu bëne jo! Ne ti jemi për bukë në gore, ti për bukë në gore si jemi! Zbrit poshtë dhe një këtu! Kaqë! Ju që i përdojnë Po kjo ka luajtur në teatr, Gjefri? Që e do ka shumë teatrin kjo? E ka pasur e ndër, po jo se... Po që ajo bënë, ajo është numërimi për teatrin. Se di kjo që teatri dohet gja me bukur e ndërtuar në atë vëndatit? E, me bukur atë ashtë. Me bukur ishtë si që ishte, e... Si me bukur ishtë si që ishte? Të suati me i bukur do betë. Po, Gjefri... Me këto që tha shumë... Se një Tigrin e Tiranës ti, jemi para zgjedhjeve, Gjefri. Se e vua jo tulla, se e ka... Si ka fare ca gjëra? E, pëse mund t'alinin për në qeshorë, kur Se mi bukur, e? Po dëgjoj Tigrin aty, se ky ti e ke parë kur flet. Bjarke në fakt sapo ka projektuar stacionin e parë hënor. Edhe siç e provoi duke ardhur këtu sot, është më e vështirë të bësh një teatër në Shqipëri se ta të bësh një stacion në hënë. Po më vjen mirë që një emër kaq i madh është identifikuar me një vepër që duhet padyshim vepra më e bukur e artit dhe kulturës në gjithë gatishullin e Ballkanit. Sot jam mirënjohës për profesor Bertin, për Luizën, për Tanin, për Tinkën, për Luftarin, edhe Kaçin, Altinin dhe shumë tjerë që në fakt kur e nisëm këtë debat ishim me opinione të ndryshme dhe në demokracinë biem dakord që mos biem dakord. Po sot kemi dakordsuar diçka shumë të madhe. Që teatri do të jetë në tokën e vet, në territorin e vet, pa lëshuar asnjë centimetër as privatit, as kujt tjetër. Sot kemi rënë dakord që teatri do të ndërtohet me para publike dhe jo me partneritet, sepse vendosëm që të vini më njanë me vendim të këshillit ministrave dhe insistimin e kryeministit Edi Rama që të bëhet me parat e buxhetit dhe ne të kemi mundësi që me para publike, në tokë publike, të bëjmë një teatr 9 herë më të madh, më të fort edhe sigurisht më të bukurin në rajonin tonë. Besimi, bashkëpunimi, dashuria, puna është ajo që na çon përpara. Dhe nëse shembulli i Centre Pompidou do të thotë diçka, do të thotë që nuk ka asgjë të re në diell. Gjithçka që ka ndodhur këtu ka ndodhur edhe diku tjetër përpara. Këto debate janë bërë dhënë përpara. O Mondi, ma kthe pak kap një detaj që se ka kapur Gjefri. Besimi, bashkëpunimi, dashuria, puna është ajo që na çon përpara. Dhe nëse shembulli këtu. Tani po e kape detajin ti ke nuk e di çfarë vlerësimi. E kundërta pasaj Gjefri ti je një zero me bisht. 40. Bravo. Do të thotë që të pranishim të janë me Berishën. Është tregus. Është tregus. Penoj Eduardo Kitje dëgjoj. Asnjë, asnjë të gjithë me Sali Berishën. Tash të heshtë. Gjithë me doktorin. Tash të gjithë atje me fjalë me syze aty e thon kur do ta prishim. Ti të kishe pritur sa ti shkoje vrenjë. Ja shikoj aty vetëm ja 2-3 janë pas syze.
Të tjerët janë. I kanë ata në dorë, po. Sa mbështetës ka doktori, e? Bravo doktor. Po mirë, te kjo hapja kësaj kishë qenë edhe Zoti. Kush më? Zoti. Po mos isha ju si do. Zoti i shqiptarëve në tokë. Ai pra. Si e prezantoi ai o Jeffrey. Po na bëjnë ajë në furçë o buri dhe na bëj çepin. Furçë, furçë tash. Po na bëjnë për furçë këtë. Si? Jo, po prapo. Ai pse shka. Dio Jeffrey, dio Jeffrey. Prezantim i bukur. Një nga gjërat që më pëlqen më shumë për projektin është emri Zet, zemra e Tiranës. Tani duhet ftoj dikë që vetëm ka qenë zemra e Tiranës që nga koha kur ka qenë kryetar bashkie, po me Tiranën në zemër është sot kryeministri i Shqipërisë, edhe ai vizionar që na ka mbajtur gjithë dhe të ngulfatur te ky projekt. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, shumë kënaqësi që më në fund jemi sot këtu për të konkretizuar një histori e Cejake shumë të gjatë, ndërkohë që kur po prisim aty jashtë dhe erdhi arkitekti, thash nuk besoj se në jetën tënde ke pasur ose do kesh më një inaugurim me polici që rrethon vendin e fillimit punimeve. Kishe shar dhe ata protestuesit, mirua bëri atyre. Pse? Atyre mos kanë me protestuesit. Po ishin tifoz avoni. Çfarë tifoz apo dëgjoj se çau tha ky më burr. Si te koncerti vitit 36, qingije. Unë nuk merrem me ftesa, unë jam i ftuarve. Efekti i koncertit në vitin 36 ishte në radhën e parë atje, kurse ajo grupi i qingijeve të koncertit në vitin 36 vazhdon, sepse ju kam thënë 110 vjet ka një hije që ndjek Shqipërinë nga pas, për nga pikpamja e përmbajtjes tyre pastaj, kush do qan, kush do qesh, kush do, ju përshëndet, siç ju përshëndesoj. Jo, mora në këto prag festash, sido që të jetë, ri më mirë aty argëtohesh. Le të më kujtove, bjerë pultin e tringut, bjerë ta vëm. Tringut, ç'o tringut? Tring? OTT. OTT, vëni. Hey. Në ditë të sotme kemi trinë OTT dhe mund të shikosh një kosisht deri në tre pajisje. Telenovela, neve burat, sport dhe kalamajt mund të shikojmë për qeftë vetë. Jo të kaq, por me trinë mund të argëtojsh me filma serial, dokumentar dhe pa diskutim sporte si Champions League e Serie A. Vendosë vetë çfarë do të shikosh, kur, ku dhe si, vetëm me trinë. Të gjitha kanalet kombëtare të përfshira dhe merr me vete kudo që shkon. Tani, po pra, tani edhe me një çmim fantastik përfiton 12 muaj në Tring OTT për vetëm 11.900 lekë dhe koderi është dhurat. Me Tring, magjia e skenës vjen drejt e në shtëpi. Hajde mundi futi ritëm aty publicitet apo burrë. Ato gjën, e bravo. Hajde. Ndërkohë që unë doja të flisja për diçka tjetër, të doli në më morën telefon, dhe më tonë që ka ardhur ministri jashtëm Dendias, shqiptarë këj. Të morën ty. Êshtë shqiptarë. Po. Më morën mua, po pëse ka morën? Pse, dje tje. O, Goni, atë thash para njave që... Jo, më the par dje, jo para njave. Par dje, më the që Mitsotakis do vit vizitoj Shqipërinë, 22. A ishte kur ishte samiti? Po, nuk ishte kohë e keqe dhe nuk vajti aty ku kishte destinacion. Ta helikopter, pilotët grekës së marrin për si përfëtorimi. Ta shi dërgovi këta. Kë, Dendias? Po, këta është shqiptarë. Nisë jashtë, nashë. I tha i kësoj aty të lutet se ne sërbi unë e duat djelë se do vej në drogë. Ja, ka. A, pra ndaj ka arbu të kërë. Këtë të për në gjithë tjetër. Unë thashë mos në marrëshe për detin, mos në marrën detin. Po, deti, më deti. Deti aty është, aty e kanë. Jo, jo, e kanë fjalli që do më thonë, kjo ka enga si kjo gjati të lutet, do lutet, do lutet, ok, ba tjetër se i ta që... Ta shë jeshi lira, i me thonë. Por Gjefri, dakort jam unë, po, se kjo vëlla... Leki, ba, Erdoganit ti thot baba. Baba, uani. Këti vëlla. Vleze, a? Ne jemi vleze me grekët. Po, së qarë. Po, me turhi qa jemi. Vlezër. Vlezër. Baba, si dhe si vlaj, ja. Po qa si vlaj, a i vajti mori drone dhe... E pe qa bërë, ja? Po na i dha, nuk i morë, moj. Jo, lekët kur t'i keni. Qa? Lekët kur t'i keni. Jo, ja, ma sa fut kata. Jo, më morë. Pa, a mundi, je pe një qik, qa është kjo e droneve? Se këtë thot lekët kur t'i keni. Da jenë kështu drone, da. Qa?
Wow. Çfarë bëjë ne? Kostumi pilotit. Mos ia fut kota bu. Po ja pa pilotin. Do qëlloj vetë dirama? Kjo është... Edhe kjo jacket, cila përfaqëson pjesën e Techno Space-it, ajo që folëm për të bërë për turistë. Në formë Beşiktaş. Apo do me Faleminderit shumë. Nga Galatasaray apo Beşiktaş? Po, do lëshohet ai pas atë lozin. Po çoj dom se ta morën tre dron këta. Po çoj dom tre dron. Ja u prish njëri unë. Defekte janë ato. Po droni ja bën bum apo droni e hedh. Se nuk kthehet me kë? Droni. Ku do të kthehet apo s'kthehet? Se di, na trova. E po mirë, dakord. Dakord që po përgatitemi, po marrim. Ma kush? Ma kush? Ma kush do të ruhemi? Po nemi, ti the që jemi vendi NATO, s'më të para zakosh, edhe ku pyet NATO, direkt futet po prek Shqipëria. Apo sa dina ta i mbajmë e zjarëne. A qa më kujton me këtë Gjefri? Kur ishte progonati, në kategorinë e tretë. Sa u fut, sa u fut progonati, e fut i Shef Qetpeçi atëre. Shoku Shef Qet. Shoku Shef Qet. Edhe po lozni në Memalijaj. Po brinë një ndeshje këta, me kërcyrën, se s'kishte reguar akuma fushën, pra. Edhe në një moment, ishin në sulmë ata, edhe e këthujen brafshat atë kërcyrë stopin. Dhe i ratë i mbrojqit. Belull, e maja lartë ta i vrarë, sa të këthejnë shokët. Bravo. Edhe i ratë opit lartë, sa të shkonte, po këthujen shokët në vërë. Janë strategi. Pranda, si s'më shkoj mendja. E mirë. Po edhe falenderoj baba Erdoganin, besoj se ky është minjos. Po si. A? Po pse gjë e vogël të duket Erdoganin? Mondi ka folur bukur? Po ndërkohë dua t'ja nis andej nga duhet nisur për të falendëruar presidentin Erdogan, i cili ka qenë thelbësor në këtë proces, sepse të gjithë ne e dim që kur vjen fjala për mjetet pa pilot, me rektar apo dronet, se që njëhen sot. Nuk ka të bëj vetëm me të pasurit e parave, por ka të bëj dhe me faktin që të jesh i aftë, që të kalosh edhe të hysh në, të kalosh radhë dhe të shtysh në rasë, sepse radha është shumë e gjatë. Dhe nga në tjetër, është fakti i të qenit në anën e duhur. Ne jemi shumë krenarë që së bashku me Republikën e Turkijes dhe presidentin Erdogan të jemi nga anë e duhur. Dua të them që është e pamundur të falenderoj mjaftueshëm zotin president, mikun ton të dashur, mikun e shkëlqyer të këtij vendi dhe të këtij kombi, presidentin Erdogan. Po kështu dua të falenderoj me zemër drejtorin ekzekutiv, të cilit nuk i kam qenë dëshmitar në dasmë, por është treguar kaq i sjellshëm, kaq i hirshëm sa të na ofrojë kushte shumë të mira. Ka qenë shumë e rëndësishme për ne që të kishim këtë fleksibilitet që na është treguar nga kompania dhe nga drejtori ekzekutiv, ndërkohë që e dim shumë mirë që aktualisht ata nuk mund të prodhojnë, jo vetëm çdo gjë që kërkojnë, po nuk e di sa përqindje mund të prodhojnë, sepse kërkesat për beraktar janë në rritje. Gjefri Baj tha, i ashtë radhe, se është radha radhe, qarë thua më kërë, pa di kush nuk i kërkon ata lojtë. Po, si, e tha, stop tha se do ja për Shqipëri këto? Pa ju dhe natyre, tha, mos afrohet asë njëri. Njëre, për parësi, e? Po se tha i që ne du t'jemi në kraun e dur të historisë. Me Turqinë, dhe me thëmë. Po plasi lufta Turku me Grekun, po dhe Grekun shinatos. Me Grekun. Ha më tani më mos ja fut kote dhe t'itit, ue, edhe njerë. Po miro. Ja plasi lufta Turqi-Greqi. Po. Me këtë do bëjmë i ne? Po me vlezi Turqin adha në drone. Po vlezi të Grek, ku do t'i lëm? Me ata do bëjmë i unë, isa gjysë me Shqipërisë atë. Dhe t'i themi mos, unë zitoni, kemi të... Po Gjefri, po e bërë si puna sajtë, kesh dy bjot, jitë ambashe i ta qash. Po miro. Por e unë po të themi këtë do bëjmë i. Ky thot në anën e atyre që fitues të historisë. Mos e ka në një aspekt më të gjerë, Ogoni, pse i mirë ka një ngullë shtë gjerë? Po si ti marë, se tani ti diskuton gjërat këshu, a priori... Edhe kishim filluar dhe këta, se... Pse të fillojme... Në dhanë dronet, po s'kishim
njërës kur do t'i punon. A, po. I për në kafja që po bendin ata? Në kafja këtu? E, po. Bëjnë stërvitje, do apet konkursioni. A, pa ndaj këtu tek një, pa ndaj ashtu me... Por jo, të shkë dëgjuar e brava, i pa. U, i kën arti. Po, i këtë ashtë i ratë. Ka filluar arti i qëllon? Po, qarë të duon? Grupi mafje. Kishë kënduar rama për këta? Për turqit? Për dronë në tëre? Jo. Jo, kështë për koncert, këndoj. Bravo. Jepe në që komondi, ta djo këngën Gjefri. Allah. Bela Ciao. Vale kënduar turke. Turqit e ollën e kërcejnë shumë bukur. Qa tua mundi? E këndojnë të gjithë në Partinë Socialiste, thotë. E kush e ka kënduar? Po të tërë e ka nësë. Më bukur nga gjithë. Taulanti. Mondi, meri një Taulantin telefon, do t'i thoni që një anar në Vision Plus filon spektakli i madh, i jash zakonshëm. Geniu i madh. Mund të marri, kësa bukë këndo, ka më përri? Ta shi i thërecët. Pa, edhe imagino, pa shtërënguar fare, dikët a i zërja është tu. Po të shtërëngojt a i sa lartë i shkon zërja, po nuk shtërëngojt shumë. Nuk tapë të tretë, hatë. Pa, bravo i qofë. Bravo, Mondi, edhe ty për gjithë çka kishe realizuar. E ka futin, do t'i bëjmë një ashtu, sepse kam një gjë interesante në që të ndaj me ty. Do t'i futin publicitet, ti, të temë. Mirë, publicitet edhe qarë do t'i gjoni, ha? Ja, da, një të themë. Dëgjova unë. Po të sheqë. E, po për të sharë, dhe për të sharë, ne shajë mirë. Se e shanë atë tigin e Tiranës, e shanë dhe këtë gjatin, tani një iku, se për sharëja e mi... Më që Filipe, pëse thonë që ne shqiptarës shajë më mirë heshtur se sa balë për balë? Shtu, a në posë në një gjitë i lafi heshtur. Po jo, bëse ta thash këta, për atë klasifikimin, testimin që ishe bërë dhe Shqipëria vëndi parë në Evropë për sharit në rrite sociale? Se nuk di, me mësuan vonë, ngoni. Po takë që mësuar dhe në zdo shanë. O ty të shtu në ropë të... Ja, me gvesë të rrështë. Ja. Shikoj. Si pas të dhënave të këti studimi, unë kam një referim të vogël sa i thashtë për arsye nuk mund da jepnim plot, e disponojmë të plot edhe në përqindje caktura, pra një studim konfidencial të Universiteti Hollandez gjatë 6 muajve të fundit vitit 2021 dhe 3 muajve të partë vitit 2022, Shqipëria rezulton vëndi i parë në Europë për gjuhë negative në rrjetet sociale. Edhe i shëshuan dhe një atjetë edhe, unë mos paf shaj, shala, vdekësh, qafsh. Hollandisht shajmë ne, unë. Po jo, e kështë në testuar ata, burbe. Testuar për të një dhe studimi. Kështë mëri studim ata. Po jo, ne shajmë ne shqiptarë. Në majtë gjuhës e kemi shari, ne nëzjeri me njerë. Vrërë ma jo. Po e thaj, atërë me pe. Budalaj në lagje se njëf të njeri deri sa doli Facebooku. Pa, pasaj njoj, po. Do Facebooku, është ko budalajnë. Bravo, bravo. Kemi budalajnë plot, Gjepri. Sa të duash? Është të mamë se dhe ati Elon Musk i këshin thënë. Do gjesh në një zvëndës, do të alësh dhe abësh dërheqje për këtë Twitter. A kur gjenë në një budala si puna ime të punoj, pra do t'jesh budala që t'jesh i famshëm. Ti, Gjepri, je budala? Jo sa për të marrë atë post, Goni. Po, je budala këshu popullor? Popullor. Je, e? Më si, në stadimi. He dërgova Asoni, non. Asoni. Shikoje se si shajnë shqiptarët. Shqipëria mban vendin e parë në botë për çfarë do thonë juve. Për sharje, për fyrje, për komente negative në këto rrjetet sociale. Këtu njerëzit përdorin dhe kamuflohen, përdorin adresa fallto ose nga njëherë të drejtë për drejtë. Lind një pyetje. Pse shajnë kaq shumë shqiptarët? Kanë xhelozi mes njëri tjetrit. Vetëm xhelozia është tani juve? Po xhelozia thonë.
Shani se janë më të veshur se të tjerët për ne. Përdorin rrjetet sociale, Instagram, Facebook, TikTok, e shajnë aty me adresa me gjona. Shofin të shikar avon në ato gjona dhe jak fusin të shikar. Jak kërcasin. Si ju vje për men. Oshtë me trashëgimi. Oshtë me trashëgimi, thonë juve, e? Jon edhe problemet ekonomike. Budaloj i shonë, për budaloj të qashpret. Të të qoj, të vërasi, të dhunoj. I menë që mëri nuk shanë kurë. E kemi qik gjuhënëve? Nuk e kemi të gjithë, jo. Jo, të gjithë, jo, s'bëhet fjallë. Jo, budalejnë të ekonë. Pse ndodhë kjo? Po, kulturë po e që? Kulturë e dobet. Jo, kulturë e dobet. Kjo është kulturë, munges kulturë. A të regullohet njerë kjo vendu? Ja, në vëbohet, mo. Zbëhet? Është mjëllë perspektiva. Shqiptarët shajnë njëri tjetëri, duke se jetë gjithë, po atë që shajnë një pa formuë, sepse dhe njërë nuk shahet, as udhëheqja nuk shahet. Se, edhe, me fe, thurët, kush nuk dënë. Qeverin dhe shtetin e vetë nuk dënë dhe asë Zotin. Kush është më shumë i sharë, ai që shahet apo ai që shanë? Ai që shanë është i sharë gjithë më vonë dhe ai është negativ për jetën. Po të shofi, së këmë të dhe jashtë, asë që nuk e shahë shtetin e vetë, si kur e shahë ne. Ne asë njëri tjetër nuk e shahë? Asë njëri tjetër. Ata e përgjafe njëri tjetër. E du njëri tjetër, kurse ne do të mësëm të arë një shahë. Pse shahë ka i shumë shqiptarët? Mentalitetit. Pse shahemi ka shumë në shqiptarë? Nga që kemi shumë mlef në base. Nga se vjen gjithë kjo mlef? Se këtu hapin dhe adresa falso dhe të apëlsasin. Mlefi vjen nga gjithë shka këtu. Vjen nga shumë gjona. Nuk të janisësh nga mënyra si qeverisemi, nga mënyra si jetojmë, nga gjitha. Ju vetë për shumë keni dashur të fyrin i dikë? E nisim nga vetë. Qofë se s'kam pas arsye për ta fyrë, ose në qofë se nuk e njofë dikër, s'kam arsye pëse ta fyrë. Jam dakord. Juve ka bërë dikush? Më bërparë në base kur kam qonë adoleshent, ose në gjë mund të ke nëllë, si gjithë në nëllë. Si gjithë, normal. Kurse tani me adres falso, nuk kam arsye pëse përdoj adres falso. Si... Jo, të tjerët në ajteje. Ti e në rrejtë? Jo, me thëmë drejtë njo se këta 5 vitet e funit më shumë që mbihemi jetu në Shqipëri, do më thënë që vi rranë se jetë punë jashtë, do më thënë. Ku, që akëndi jetu në Falgjupjus? Ta 6 mujtë e funit kam qënë Gjermani, po në për Europë, Balkanë, ku të ka dalë punë. Po themi kultura Gjermane ose Europiane, e ka këte që shaj njëri tjetërin? Atje ka komplet kultur tjetër, që edhe po ta shash me shenjë gishtja të merë gjopë. Kur thua shenjë gishtja e ke fjallë për gishtë në meset? Po, e ke 300 euro gjopë. 300 euro për nëzore gishtë në meset? Po. Ule, ule! Se s'kemi pun të bëjmë, s'kemi qatë dhe i pun tjetër. S'kemi pun tjetër? S'kemi pun tjetër. Se po t'ishem punën nuk të bëhet punë. S'do kishe kodë me shumë? Normal. Pse shajmë ka i shumë në shqiptarë? Shohen për i ngusht lëgit. Kushtohet në shohen, pse s'ka t'kishe kodë? Për i ngusht lëgut? Po. Po jo vëse me usha... Mi pas pun të rezi nuk shohet kërkush. Me usha vritesh e si s'pas ka t'kishe? Po vritesh, për mu vra puna jo, shqiptari me shqiptarë. Mirë, po të kemi punë tas, kemi kohë për lafë. Po të kemi punë, të kemi mirëqenie. Nga ngushtia, tha, nga ngushtia. Po kur të thash unë për pantallona që do ndihesh ngushtë. Po, nga ngushtia. Ti do shaj aty, do shaj ai që i ka prodhuar. Po, gjitha. Po, po, lere, drejt, drejt. E Armondi. Ti ishte gjithçka, dhe për të bëmë të tuar me mjeshtri nga i madhi, i veçanti, speciali, gigandi i Rodit, Skënderbeu i kohëve moderne. Na unë e Jeffrey. Natë mirë, ju pafshim nesër.